Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Të dy janë pjesë e showbizit shqiptar prej vitesh, po duket se nuk u paska rastisur të takohen më herët. Afrona Dika dhe Mozzik janë shfaqur së bashku nga Zvicra, atje ku reperi është të ndalur për disa trajtime në qendrën që drejton modelja. Kjo e fundit ka hedhur një postim me Mozzikun dhe ka shkruar fjalët më të mira për të. Moti se kam takuar një person kaq modest dhe me këmbë në tokë. Na vjen mirë që të patëm në Grace, është shprehur Afrona.